e di që sakrifice duhet me dhanë gjdo njeri që me ndën të hyjë kësaj pune. Edhe si rezultati asaj, kam respekt në madhë nga, për gjdo njerin që, që po i hyjë kësaj pune. Në kam respekt në madhë, sepse duhet me të vërtet një dedikim i atashëm, një dedikim i madhë Uh, për Prishtinën. Dhe për atarës ju e kam respekt madhë për të gjithë. Dhe shpresoj, dhe në shpresoj që, që beteja, më thonë beteja, do tjetë një bete idesh, një bete uh, e mbirfilt, ku partit politike do të lijen li anash, do më thonë, kjo nuk është, nuk është, nuk duhet tjetë uh, bete e partive politike, duhet të jetë bete e ideave për të mire në Prishtinës për të mirën. Zotit Autaradinaj, Haradina i përshamu, Zotit Selim Pasoli, kam përvoj gjatë politike. Si do më zoti Daut por edhe të tjere që pritët tjenë nga partit e tjera, i vetë ju duke që do tjeni a politik, a partia. Pa marë pa mar, pa mar parasysh, pra për atë e pëthem, që, që, që politikat partijake duhet të lijenonash për të mirën e kryeqytetit tonë, për të mirën e Prishtinës, duhet të jetë bete ideash, më dhe në fitoj idea më e mirë, letë fitoj plani më e mirë, letë fitoj personi më e mirë që ka afsit më të mira të menagjoj zhvillimin e kryeqytetit të Prishtinës për të mirën e të gjithë qytetarëve të Prishtinës.